Në qendrën Rinore Ateljeu promovua libri me poezi dhimbje shpirti i autores Mariana Sulejmani, edhe pse prej vitesh larg Shkodrës ajo nuk shkëputet asnjëherë nga rrënjët e saj. Autoria shkruan në gegërishtën e bukur, ku e ndjen se poezit ka një muzikalitet të veçantë, po ecë edhe të dashur për lexuesin. Secili nga ne ka kalu dhimbje. Dhe asnjëni me fjalë nuk mund ta perceptoj atë dhimbje derisa një poet mund ta fantazojë i cili e ka kalu dhe vetë. Dhe në bas fantazisti, përcakton dhimbjen edhe tjerëve. Mesazhi që kërkoj të përcjell është që dhimbja, megjithse met plag, lehet e kalume, edhe duhet shohim vetëm përpara edhe të bëjmë jetën e momentit. Poeti shkodran David Boseta, si redaktori i këtij libri, tregon mbi forcën shpresës të vargjeve të Marianës. Është shumë e veçantë, është tepër interesante sepse lot shumë me fjalën, lot shumë me plastikën, me ngjyrat poetike, e kjo e bën që të shpërthejnë të ketë ato momentet e saj të shpërtimeve gati vulkanike, të cilat të lexuesi vinë në një këshëri tepër të bukur edhe tepër me vlerë, sigurisht. Ky është libri i katërt i autores shkodrane Mariana Sulejmani. Gjatë aktivitetit të organizuar nga Shoqata e Shkrimtarëve të Shkodrës, u interpretuan vargje poetike si dhe u trajtuan aspekte të ndryshme të poezisë.